Mirë më të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kuvendi Kosovës pritë që sot të mbaj një sanës maratonike me qenë se ligjvënsi do t'i trajtojnë 38 pika të rendit të ditës. Pes prej tyre janë marveshje ndërkomtare që kërkojnë dy të tretat e votave të të gjithë deputetve, ndërko pritë që të bët edhe zgjedja e drejtorit të agjensis kunder korupcionit. Ndër pika të tjera të rendit të ditës është renditur dhe debati parlamentar për krizën energetike në vend. E ndërko ka disa ditë që Kosova është gjytur në krizë energetike, e reduktimet të gjata të energjisë elektrike ka pasur në disa pjesë të Kosovës për më shumë se vjetë orë. Kompania për distribuimin e energjisë elektrike në Kosovë Kec ka njoftuar se edhe sot do të ketë ndërprerje të rrymës ndërko për krizën energetike në vendu fol edhe në mbledin e 50 të qeverisë të Kosovës. Para kabinetit qeveritar, Krye Ministri Albin Kurti tha se fajnë për gjendjen energetike në të cilën ndodhët vendu ynë, e kanë qeverit e kaluara, deri sa shtoj se poponojnë me krejt kapacitetin që kam për të përmirësuar situatën por kryetari Aljancës për Ardëmërin e Kosovës, Ramush Radinaj, ka fajsuar qeverin kurti për problemet me furnizim me energi elektrike në vend. Ajë në një postim në Facebook ka thënë se qëtëtarët nuk ja kanë bodsh krye Ministrit kurti dhe partis që a i drejton që të mos kënë rrymë. Në këtë dimër, po shohim reduktime, tërë, tëftot, por si do të jetë dimë rjardhëshëm me këta njerës e me këtë mendësi, ka pyetur Haradinaj. E kriza energetike në vendin ton nuk pritë të marë fund shpejt kjo përshka këtë disa faktorve, derisa përgjetë si thonë se zgjidhja e vetë me mbetet kursimi i saj. Gjendjen nuk pritë të zbusin as 20 milion eurot e ndara nga qeveria për të buluar kostën e importit pasi vështirësi po sielin dhe defektet brenda sistemit energetik. Kështu deri më 20 janarë nuk pritë të rikthejet në funksion njësia 2 e blokut Kosova B ngritja e qmimeve të importit të rrimës, kriza energjetike në vendet e rajonit, avarit me njësin e dytë të blokut Kosova B dhe kërkesa e madhe për konsum, janë disa nga faktorët që japin pak shpres për dalje nga kriza me energji edhe për një kohë në Kosovë. Për krizën me energji, Ministre Ekonomis Artane Rizvanolli ka folur në konferencë për media së bashku me drejtorin e kekut dhe atë të kecit. Uh, Tanë e qmimet kanë, uh, janë ngritur Me do në njëzët e kanë arritur, dhe para dy ditësh, kanë arritur 420 euro për megawatt orë për kërkesën bazë, ndërsa në kohën e pikot ose kulmi të kërkesës për energi elektrike, kanë arritur dhere në 550 dhe euro. Këto janë shmime mesatare. Dhe më thonë, kemi tani më një rritje 7 fesh në krasi me qmimi normal të energjisë elektrike në tregun evropianë. Drejtori i Kikut Nagip Krasniqi tha se deri më 20 janar nuk pritet të rikthehet në funksion njësia e dytë e bllokut Kosova B. Kisha në votën e turbinës së stacionit Ujk, është në natyrë pak më serioze. Dhe ne kemi një bashkëpunim me kompaninë si cila është prodhuese e turbinës, dhe e cila është duke munduar që sa më parë të dëgojë ekspertin e saj që na asistoi dhe që të ndihmojë në reparimin e turbinës, të ato në natyrë plani i rezultimit ka qenë i tjilë qe, që uh, të mundet që edhe konsumator mos të penalizaj shumë, por gradualisht të menagjohet asërkimi energji, uh, pjesën tjetër duhet me e balancu në përmën mekanizmat që kosti ka në gjithë në diskovisian. Qeveria Kosovës ka ndarë 20 milion euro për mbulimin e kostës e importit e energjis elektrike nga korporata energjitike e Kosovës. Mërgjimtarët që ja kam syrë Kosovës për festat e fundvitit po përbalën me pritjet të gjata në për pikat kufitare. Ata po presin dhere në 4 orë për të hyrë në Kosovë. Ministria e punve të brendshme ka njëftuar se pritjet më të gjata janë në pikën kufitare në Merdare. Kolona aktualisht në këtë pikë kufitare është 400 metra, dërsa të dhe barë pritjet janë dheri në një orë, në jarinje 30 minuta, dherisa në mutivot 10 dheri në 15 minuta minuta. Si pas kësaj ministrije të gjitha rrugët që shpijen për në këto pikalime kufitare janë të kalueshme. Ashtuaj me e të tjera, Instituti Komtari i Shëndecis Publike u ka bërtire qëtëtarve që të vakcinohen pasi vetëm në këtë mënyr, ata do të jenë më të sigur kunder pandemis gjatë festave të fundvitit. Instituti kërkon nga qëtëtarët të marin dy dozat e vakcinës. E Ministria Shëndecis si pas të dënave nga instituti njofton se gjatë 24 orëve të fundit nuk janë shënuar as një ras i vdekjes. Nga 1983 testimet të kryera janë shënuar 4 raste të reja me COVID-19, ndërka që janë shëruar 5 qytetar. Numri i rasteve aktive është 321, ndërko në 24 orët e fundit janë dhenë 2006 dozat të vaksinës. E varianti Omikron i identifikuar tashmë në shumë vendet të botës kam britur edhe në Shqipëri. Lajmin e ka konfirmuar Eugen Atomini në mbledhin e Komiteti Teknik të ekspertve. Në këtë mbledhi u bëjë ditur se aktualisht në Shqipëri janë konfirmuar dy raste me varianti në Omikron. Tomini tha se dyshimi për prezencën e ti në Shqipëri është konfirmuar si pas analizave të kryera në Gjermani. Ajo tha se edhe pse kjo variantit virusit është konfirmuar në vend, aktualisht vazhdo në të përzije dominues varianti delta. Të nderuar shikues në doqet lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për konë që ndatë me ne. Miru pafshim.